Dhe të mirë mbrëma të gjithëve. Jam këtu për të prezantuar një koncert krejt të veçantë, ku për herë të parë unë dal para publikut me kompozicione të reja për fizharmonikë. Një përzgjedhje kjo nga dy albumet që kam botuar për këtë lloj instrumenti. Falenderoj Akademinë e Ardhurave, dekanin Shupo, Altin Buli e Alti Lepuri që e inseruan këtë koncert në programin e sezonit koncertal. Edhe një falënderim për djalin tim Elvis, i cili ka mundësuar vizualizacionin e ju do të shikoni se në ekran, ja, në vizin të ashti fotot me një metaforë si tjetë një kacek shtu fizharmonike, në këtë mënyrë. E, së fundmi është shpërndar një program me një kërkes me dëshirë nga natime, që masit marojë koncerti, gjithë se cili në ato flet programit, rrumbullakos cilat janë numrat që i kam pëlqyer më shumë, sepse në të ardhmen mund botoj një album duke respektuar dëshirat e publikut me numrat më të mira melodike të pesit. Edhe njerë ju falenderoj, fizharmonika është një instrument mjaft divertiv, kështu që unë uroj të argëtojeni sa më shumë në këtë mbrëmje. Edhe njerë ju falenderoj. Ati shkoj në shkenë atërën e fizharmonika. Thank you.
Thank you.